Ndërsa dje pas një muaj blokade totale nga epidemia e koronavirusit, Gjermania vendosi të rifilloj aktivitetet ekonomike, sot autoritetet kanë deklaruar pezullimin e Oktoberfest, festa më e madhe e birës në bot, pasi si pas tyre reziku nga infektimi është shumë i lartë. Ata thënë gjithashtu se gjatë festimeve e shumë e vështirë të ruhet distanca sociale, për të mos folur pastaj për detyrimin e mbajtjes së maskave dhe se festa mbar gjermane ose bëhet si ç'duhet ose nuk bëhet fare. Oktoberfest ishte planifikuar të zhvillohej këtë vit midis 19 shtatorit dhe 4 tetorit. Festa tërheq çdo vit mijëra turist nga gjithë bota dhe garanton për qytetin e Myniu të ardhurat financiare të mëdha. Llogaritet se në ditët e festës qarkullojnë rreth 450 milionë euro. Rreth 1 milion vizitor prenotojnë hotelet e kryeqytetit bavarez gjatë javëve të festivalit me mbi 2 shekuj tradit. Kjo nuk është hera e parë që Oktoberfest është anuluar për shkak të një epidemie. Në vitin 1854 dhe në vitin 1873, pandemia e kolerës ndaloi festimet, që nga themelimi në vitin 1810, festivali i birrës është anuluar 20 herë, zakonisht gjatë luftrave. Në lidhje me krizën pandemike, Gjermania, edhe pse ka numër të madh të infektuarve nga koronavirusi, ajo ka një numër të vogël të viktimave krahasuar me vendet e tjera europiane. Suksesi relativ i Gjermanisë në trajtimin e pandemisë, sipas ekspertëve, i atribohet kryesisht testimeve masive.